64 familje të një pallati në lagjen 12 në Durrës ende presin nisjen e punimeve për riparimin e dëmeve të tërmetit. Edhe pse për pak javë mbushen 4 vjet nga tronditjet e fuqishme të 2019-s në pallati numër 15, puna s'ka nisur ende. Banorët të shqetësuar shprehen se nuk din më ku drejtohen, teksa prej 6 muajsh nuk përfitojnë as bonusin e qiras. Ne kemi bërë protesta, një 40 protesta. 40 protesta, kemi 4 vjet. Te bashkia thon, neve do të fillojmë pallatin thot me gënjeshtra, me gënjeshtra. Jo këtë muaj, po këtë muaj, jo mbas 2-3 muajsh na gënjejnë, ja kjo është. Do ta bëjmë kryetaria sidomos ka thënë që në maj do të fillojmë me fondet tona. Tani thos kemi fonde, ku ishin paratë këta? Nga ministria përkatëse kthehet përgjigja që çështja i takon bashkisë dhe fondet i kanë kaluar bashkisë, ndërkohë që nga bashkia na thuhet që po presim fonde nga ministria. As protestat nuk kanë sjell një zgjidhje për banorët, të cilëve u është thënë që duhet të presin për një fond të ri nga Ministria e Financave. Ne jemi nevojtar. Ja unë për shembull jam me 100 mijë lekë, 100 mijë lekë, çuni ça do bëj? Marim borxhe këtej që kaluajmë. Kushte që kemi tani, pa bonus, pa asgjë, ne do futemi nëpër shtëpi. Hajde bini, do futemi dhe do hap derën, deri sot do futemi në shtëpi. Po, do futemi edhe shif muren si janë, do maj përgjësi shteti nëse mund vjen në këtu. Un jam i pension 100.000 lekë. Ku ti jem? Më vjen shumë keq. Jan 60 sa familje këtu brenda. Po vojnë po shkojnë rrugëve. Pallati numër 15 në lagjen 12 ka pësuar dëmtime të shumta në tre katet e para, ndërsa banesat janë bërë shpesh prej dhe hajdutve, për shkak se në to nuk jeton njerëj.